A pyeti njëri këtë sekretarin e shtetit, sa viza kanë lëshuar për këta afganët, se juri tha që do ikshin për 6 muaj. Jo, në fakt, nuk, asni nuk e pyeti. Pra, asni se bën punë. Asni se bën punën e vetë në emër të popullit. Asni. Gjithë, bravo, pra ne duhet rokitë në fjallë, bravo. Po, kam një replik me Manjanin, gjithë më lejon. Po, që ta shpërndaj pa qëllën, pasaj shkurt vetë. Po, ta dëgjosh Manjanin, ta shkëpun nga konteksti, i jep të drejtë, ka logjik nuk të i thotë. Po, dekord. Për te cilësimeve që i bën, ta është pasaj është opinioni ti dhe a ishtë. Dhe është retorika vetë, e ka originalet të vetën atë retorika tani. Jo, jo, qarë, qarë. Duhet të spjegoj këtë, që nuk kanë e simpatibë. Politikisht, replika e Manjanin cilë është. Duket sikur një huaj ka ardhur në një vënd tjetër. Në fakt, unë e shofë ndryshe, Manjan. A i ka ardhë në një cep fundor të perandorisë ti. Shqipëria është një cep fundori perandorisë Amerikës. Edi Rama është sot CEO, le ta themi, CEO, në basë nuk këtë shqiptarë. Drejtuesi i këti cepit perandorisë Amerikës. Administratori i këti teritori. Mos harrojmë që Shqipëria, do apo zdo dikush, apo disa, apo shumë, apo pak, është pjesë e kësaj perandorie moderne, sigurisht. Perandorit kemi dhe kaprin këtu sot të nëndimoj, këshu kam funksionuar. Sultani dikur shpërblente këta asë, si që është në këta që jepte, dhe do sa dhe i shqiptarë për shumë në zorë të ndryshme, apo jo? Pashallarë. Pashallarë dhe këshu. Kishë je pashallarë, sultani e do të forë. Pra si bje që na e ka bërë gjëmën Amerikanë e tani? Po qarë gjëmëmi, digjo. Po gjëmën të gjëmën për situatën e të në gjëmën të mundi prase. Moj, digjo, Shqipëria është në shtratin e kësaj perandorie. Nuk ka këtu të gjitha këto fantazma që jo po këtu Rreziku Rus, në Shqipëri nuk egzistojnë. Se po të isonë të Rreziku Rus në Shqipëri, sot Berisha, nuk do t'bilde me një qarqat, më falëm mi. Rreziku Amerikanë në kotë rusve nuk eksistonë të më një, sajka që e më bërë. Shabani. Prit, ja të mbaroj. Po përfëtoj që të eksistonë të Rreziku Amerikanë. Së s'kam forur dhe të njërë. Apo ja.